Numri i grave të prekura me kancer të gjirit fatkeqësisht në vendin tonë është në rritje dhe mundësitë për trajtimin e kancerit të gjirit në vend. To janë temat bosh të bisedës që do ta zhvillojmë me doktorin që kemi ftuar në studio, onkologun Faton Sermagjaj. Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur doktor. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë doktor. Edhe po besoj që ju ndihmojmë shumë dhe është mirë që të flasim sa më shpesh për tema të tilla. Edhe në fakt muaji tetor është i tillë muaj ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, edhe ne vazhdueshëm edhe në programin tonë edhe në programe të tjera në televizion kemi pasur edhe thirrje edhe informacione. E mira është që duket që kanë diskutim më të mirë edhe kanë përgatitje më të mirë për të trajtuar edhe për të ballavaçuar edhe për ta diagnostikuar për shkak të faktit që kemi disa mamograf tash edhe mundësi për ta bërë mamografin, duket se është një lajm i mirë apo jo. Po. Ashtu siç e përmendët edhe ju, muaji tetor është shënuar simbolikisht si muaj i luftës kundër kancerit të gjirit, i cili ka për qëllim vendimin e popullatës lidhur me këtë problematikë e cila kohëve të fundit po bëhet gjithnjë e më problematike. Duke pasur parasysh së mundshmërinë edhe vdekshmërinë prej kësaj patologjie. Në këtë muaj ka shumë aktivitete të cilat organizohen dhe i vetmi qëllim është vendisimi i popullatës për një diagnostikim sa më të hershëm. Diagnostikimi të kemi parasysh që smundjet malinje në përgjithësi, në këtë rast karcinoma e gjirit, nuk mund të parandalohet, por mund të diagnostikohet herët. Diagnoza hershme e mundëson një qasje të trajtimit më të lehtë, pra një kirurgji më të lehtë, një trajtim sistemik me kimioterapi më të lehtë, ofron një prognoz më të mirë për pacientin, një jetëgjatësi më të madhe, dhe në shumë raste mund të flasim edhe për shërim të plotë. Kjo është lajmi mirë, a? Kur duhet të shqetësohemi për karcinomën e gjirit, doktor? Cilat janë ato shenjat e para që një grua, domosdoshmërisht në numrin më të madh të rasteve, kemi edhe meshkuj të prekur, por dukshëm më pak, por një grua duhet të alarmohet për kancerin e gjirit? Pra është një sëmundje e cila i prek të dy gjinit, mirë por raporti dallon shumë. Pra raporti është 100 me 1, pra 100 femra preken një mashkull. Pra konsiderot ma tepër që është smundje që i prek femrat. Kur i themi në përgjithësi, ne e përmendëm që gjatë muaj tetor mundohemi të japim këshilla informata, po ne këtë e bëjmë gjatë gjithë vitit. Ju themi femrave, nënave, grave që të bëjnë vetë kontrolën e gjirit. Mirë po, në momentin që vrejnë diçka të dyshim, që nuk kanë vrejtur dhe në atë moment, nuk do të shqetsohen, sepse nuk do të thotë që gjdo ndryshim në lëkurën apo në gjirin e tyre është tumor. Mirë po, në momentin që vrejnë do një ndryshim në gjinit e tyre, është një sinjal, është një shej që do të lajmëron tek mjeku, më i afërt, pas egzaminimit fizikal, ai mjek familjarë apo specialiste lëmive të ndryshme, e vlerëson situatën se qëfar loj egzaminime që duhet të bënë më tutje dhe sa duhet të vazhdojnë më tutje. Pra, gjdo shej është mirë, pas gjdo shej që lajmërot është mirë të konsultohet mjeku për ta evaluar, për ta parë se qka është aja. Edhe për ta e që va dilemen, apo jo, nëse është diçka që duhet... Në shumicin e rasteve nuk është tumor, nuk është kancer, mirë, po me gjithat duhet të shkohet te mjeku për të bërë ekzaminime. Në fakt, doktor, ta zonë, kemi pas mungesë të mamografeve, apo jo, e di këtë temi kemi trajtuar ka herë dhe mandej ka pas qenë lajmë, alkirë kemi qenë bashkë në një event, kur umbljodhen fondet për mamografin mobil, mandej ka qenë një lajmë shumë mirë. Nuk e di, tash për shumë veç gjatë këso jove kemi pasur për Prishtinë, përmendëm në majrë, në dy qendra ka mundësi të bëhet mamografia, mandej edhe në Rahovec, po besoj që paka shumë është edhe në qendra tjera. Sa shpesh duhet të bëhet mamografia dhe cilat janë thirrjet nga ju? Po ndalën pikë sporit e aje që përmendë. Në kohën e tashme, në ditët e sotme në Kosovë, nuk është problem mungesa e aparaturave imazherike, pra e ultrazonit e mamografisë. Ultrazo dhe mamograf ka në gjdo qender të malë kryesore të Kosovës, po ashtu që nga viti 2014 është funksionalizuar edhe mamografi mobil, i cili ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm. Me që thatë, dhe të kthemi te pyetja juaj, sa shpesh duhet të bëhen ekzaminimet? Vetë ekzaminimi, apo vetë kontrola, duhet të filloj që nga mosha 20 vjeqare. Po ashtu që nga mosha 20-25 vjeqare duhet fillohet edhe me ultrazo të gjinve. Sa shpesh duhet bëhet ultrazo një varët për faktorëve të riskut? Pra, në qovë se një femër, një vajzë, ka
në familje, në rrethin e afërt familjar, dikën që ka qenë prekur me kancer, po, atëherë duhet bëj kontrolla më shpesh. Po këtë ja cakton mjeku, se sa shpesh duhet bëj. Pra ultrazoni fillohet më herët, sepse është një metodë imazherike e cila nuk jep efekte anësore, nuk ka rezatim. Sa i përket mamografisë, duhet fillohet që nga mosha 40 vjeçare. Duhet preferohet të bëhet një herë në çdo 2 vite, jo më shpesh, vetëm në qoftë se ka ndonjë shajt të dyshimt apo një faktor rreziku. Ndërsa nga mosha 50 vjeçare rekomandohet që të gjitha femrat të bëjnë një herë në vit mamografinë edhe ultrazonin. Pse nga mosha 50 vjeçare? Sepse karcinoma e gjirit, edhe pse mund të shfaqet në çdo moshë, pra kemi mosha edhe nën moshën 30 vjeçare, mirë po pikun ose numri më i madh i rasteve të reja paraqitet prej moshës 50 deri në moshën 70 vjeçare. Kështu është edhe ne, a? A kështu gjithë globin është? 50-70, aha. Fatkeqësia është që çdo vit po dalin raste të reja, doktor. Sëmundja po evaluohen, do të them po rritet dhe raste të reja. Vetëm vitin e kaluar kishim mbi 300 raste të reja, po flas për vendin tonë. Si vjet si jemi me statistikat? Fatkeqësisht sëmundjet malinje kanë tendencën e rritjes. Pra, paraqitja e numrit e rasteve të reja çdo vit është më e madhe se sa viti para prak. Në vitin e kaluar kemi pasur rreth 350 raste të reja me karcinom të gjirit, ndërsa si vjet deri në muajin gusht në klinikën e onkologjisë në QKUK janë regjistruar 250 raste të reja. Pra, në qoftë se i shtojmë i paramendojmë edhe numrin e rasteve të reja të cilat do të regjistrojmë në muajt në vazhdim dhe në fund të vitit, atëherë del që me numrin e rasteve të reja si vjet, do të kalojmë numrin e rasteve të reja vitin e kaluar, që është një tregu se për çdo vit numri i rasteve të reja po rritet. A jo, do të thotë vetëm ndër po kur përplasim për fushatat, tash sa vjet kemi edhe fushatat. A ka ndikuar se thjesht edhe gratë vajzat të bëjnë më shpesh kontrolla edhe eventualisht të regjistrohen më shpesh në këto lista? Pra, në shtimin e numrit rasteve të reja ndikojnë disa faktorë. Në një ndikon vetë shtimi i numrit rasteve të reja të sëmundjeve malinje. Pra, edhe karcinoma gjirit, edhe sëmundje tjera. Në dy është regjistrimi më i mirë, evidenca gjithnjëherë më tepër përmbahen më mirë, dhe është edhe vendisimi i popullatës viteve të fundit që bën kontrolla më të shpeshta edhe detektohen raste më shumë. Mirë, po edhe pse detektohen raste më shumë, kjo është e mirë sepse detektohen në faza fillestare. Po prandaj po lidhem edhe me këtë që po thoni. Kjo dëshmon se zbulimi i hershëm është edhe shërim i kësaj sëmundje. Kurim dhe shërim i kësaj sëmundje. Dhe prandaj edhe numri i rasteve të reja korespondon me ato që njerëzit lajmërohen më herët në fazat e para, në stadet e para dhe kanë më të lehtë edhe procesin e shërimit. Bile të shtojmë edhe këtu, ne në bazë të disa evidencave që kemi, disa punimeve që kemi bërë në klinikën tonë, kemi vërejtur që kemi një rënje pra të stadeve të sëmundjes. Pra, më herët janë zbuluar në stadin më të vonshme, stadi 3-4, tani kemi ka një tendencë të rënjes. Okej, ky është lajmi i mirë. Domethënë, edhe këto fushatat e kanë bërë të veten, edhe mamografët e kanë bërë të veten, edhe thjesht janë kushtet më të mira dhe vendisimi është ndryshe. Doktor, këta tasa me që jeni tash e sovjeta aty në klinikë dhe merren me këtë punë, ka ndryruar diçka te terapia? Për shembull, edhe është, po besoj që është e njëjtë, se është protokoll. Po, edhe ka avancuar edhe për shembull, sa që flitet për këtë çështje mbi ndërmend një deklaratë tash e vonë e presidentit Biden që tha kanceri shumë shpejt do të jetë një sëmundje e shërueshme e trajtueshme, apo jo. Nuk e di, domethënë nuk e di nëse mund të flet presidenti Biden pa ka nga ana emocionale. E ka nga ana emocionale se i bie e vërtet. Shpresojmë të jetë ashtu, edhe ne kemi dëshirë ashtu siç ka thënë presidenti. Por, sa i përket terapisë, në klinikën e onkologjisë, duhet ta themi që klinika e onkologjisë ka filluar punën relativisht vonë në krahasim me vende tjera. Pra, ne kemi afërsisht 10-12 vjet që punojmë në klinikën e onkologjisë. Momentalisht, ofronë të gjitha shërbimet, pra, sikur në vende tjera, për trajtimin e karcinomës së gjirit. Normalisht, pjesën e kirurgjisë kryet në klinikën e kirurgjisë, ndërsa në klinikën e onkologjisë vazhdon trajtimi me terapi sistemike, pra me kimioterapi, me radioterapi, hormonoterapi dhe targeterapi. Për të ndërlirë të pytja e juar, sa ka avancuar terapia? Ne gjdo dit, gjdo muaj, shohim avancim të terapisë. Pra, është një tendencë globale që të kalohet më tepër në targeterapi ose imunoterapi, pra terapi të cakut.
Jo, kimioterapia që është përdorë deri tani, megjithëse nuk është larguar nga përdorimi, por edhe kimioterapia, mirë po tentohet gjithmonë terapi më specifike, pra pacient për pacient, pra terapi selektive. Mm-hmm. Mirë po, kjo e ka të mirën sepse është më efektive, po e ka anën tjetër negative e cila ka një kosto shumë të lartë. Prandaj për pacientin apo për sistemin? Për sistemin, sepse ai kemi ne ato në Kosovë ilaçet sigurohen nga Ministria e Shëndetësisë, pra nga shteti. Dhe si sëmundja është super e shtrenjtë. Jo, a dhe çfarë do të më thonë doktor? Ta them. Duke qenë se është terapi më e shtrenjtë tash. Na e zgjedhim një terapi më të lirë e që është më pak e efektshme për shkak se jemi shteti i varfër nëse kemi buxhetin apo thjesht e sigurojmë gjithsesi këtë terapinë që është më e mirë më shumë. Jo, ne mundohemi të trajtojmë pacientat edhe shënojmë protokollet sikur në trend, në hap me trendin botror. Mirë, po normalisht që ju po e shihni edhe shpesh po është tim diskutimi mungesa ilaçeve. Jo gjithherë mund të siguron këto ilaçe. Jo gjithherë mund të siguron. Por tendenca është që të përcjellim në çdo hap zhvillimet që bëhen në gjithë botën. Bazuar në ato të dhëna që keni deri tani, doktor, vajzat e reja ose gratë e reja janë më shumë të prekura aktualisht këto vitet e fundit apo po vazhdon ajo pjesa e grave më në moshë, në moshën e 43, sepse shqetësimi është shumë i madh që edhe shumë vajzat e reja po preken nga jo, vazhdon të jetë ai proporcion. Pra, vazhdon që të jetë përqindja më e madhe e paraqitjes rasteve të reja në moshat 50 deri 70. 50 plus, a? Mirë po, kontrollat edhe vetë kontrollat duhet të vazhdojnë. Jo çdo gjë ndër siç e tham është tumor në gjinë tanë, sigurisht, edhe këtë mund ta vërtetojmë vetë në ato që janë thënë edhe në media, edhe në fushatat të ndryshme ndërgjegjësimi se si mund t'i bëjmë vetë kontrollat. Apo jo? Po, pa tjetër e thamë edhe më herët që jo çdo gjëndër, jo çdo formacion është tumor malin. Mirë po, duhet të shkohet për ekzaminim. Sidomos tek femrat e reja, vajzat e reja, shumica e ndryshimeve janë fibroadenoma, ndryshime cistike. Që janë kalimtare? Që janë kalimtare dhe janë zakonshme. Qëka e ndimon parandalimin? Edhe kjo është shumë e rëndësishme dhe këtu deshëm e ndonë. Atëherë, sa i përket etiologjisë së smundjeve malinje në përgjithësi ende konsiderohet si etiologji, smundje me etiologji të panjohur. Mirë po, ekzistojnë disa faktorë të cilët i ndajmë ne në dy grupe, të cilët ndikojnë në shpeshtinë e paraqitjes rasteve të reja. Faktorë gjenetik normalisht. Këto dy grupe ndahen, pra këto faktorë ndahen në dy grupe që është e rëndësishme, grupet faktorë të cilët nuk mund t'i ndryshojmë, edhe faktorë të cilët mund t'i ndryshojmë. Faktorët e cilët nuk mund t'i ndryshojmë janë gjinia, për shembull, gjinia femërore është e prekur më tepër. Faktori tjetër është mosha. Edhe ajo nuk mund të ndryshohet. Faktori gjenetik po ashtu. Mirë, po është shumë e rëndësishme të flasim për faktorët e cilët mund t'i ndryshojmë. Edhe për jetën e shëndetshme që mund të kontribuojë. Jeta e shëndetshme, pra në ushqim, në aktivitet fizik, mos përdorimi i duhanit, mos përdorimi i alkoolit, mos përdorimi i terapisë së ndryshme hormonale, pra të gjitha këto të cilet ne mund t'i kontrollojmë, pa në përgjithësi një jetë e shëndetshme ndikon shumë në parandalimin e smundjeve malinje. Edhe mundonim ta tashtazën te ky stili i jetës, jetës së shëndetshme absolutisht që shërbën, edhe është mirë, edhe si më thon, edhe për secilin problematik apo jo, edhe ta them edhe për stil personal, për në mënyrë sa më të shëndetshme të jetesës. Ta them duhet aktivitet fizik, duhet ushqim i shëndetshëm, duhet dalje në natyrë krejt këtu, po ta them nëse po flasim për një ushtrim, për një aktivitet fizik, sa duhet jetë i preferuar. Mesatar. Mesatar, po. Nuk ka ndonjë mos që mund ta them unë këtu sa duhet. Gjysmë orë, një orë aktivitet fizik është mirë apo? Patjetër, rreth një orë diet. Për shemb, për një mashkull ose femër që është 20 deri 30 vjeç, brenda ditës duhet bëj 6 deri 8 kilometra ecje në kom. Po, për sa bëhet për një orë, një orë gjys. Mirë, po, ne Argjet, mëse veturën shpi, këtu, a, në shpi, mëse merë për punë, ta mani kjeta një. Me ardhën kam, me ardhën kam, ta mani kalem. Aktivitet fizik si pas mundësis, po, pas mundësis. Deshta me të pyti qka, doktor, sa të prekur janë në natë gjithënse në tumorin e gjirit, ose të smundjet malinje në përgjësi, ose a janë më të prekura në natë që nuk i kanë ushqyër fëmijët e tyre me gjithësës, a ato që i kanë ushqyër. Edhe kjo është një faktor shumë i rëndësishëm. Pra edhe numri i lindjeve, edhe mosha kur është lindja e parë, pra në natë ose gratë të cilat kanë lindur më shumë,
janë më pak të prekura. Gratë të cilat fëmijën e parë lindin para moshës 30 vjeçare janë më pak të prekura nga karcinoma gjinit se sa ato që lindin pas moshës 30 vjeçare. Po ashtu të gjithënja është shumë rëndësishme. Mm-hmm. Nënat të cilat i ushqejnë fëmijët e tyre me qumësht të gjirit janë më pak të prekura se sa ato të cilat nuk i ushqejnë. Apo shkencërisht e vërtetuar me kjo? Po, interesant shumë. Okay, një fakt që se pasan dhe gjumajrë. Shumë i rëndësishme. Absolutisht i rëndësishme dhe motivus për ato nanat e reja që për arsyet të tjera mundër mësë me vendosë mësë me ushqy fëmijët e tyne. Absolutisht me mirë, me shëndeshme, por shëndeshme për edhe për vetë ato. Doktor, po, ajde, po. Klinika onkologjisë ka staf mjaftueshëm, si po operoni, si po gjindeni. Është një klinikë që fatkeqësisht vizitohet nga shumë njerëz, brenda ditës ka shumë pacientë. Po, është një klinikë e cila i mbledh të gjithë pacientët nga gjithë Kosova. Ka një fluks të madh. Gjatë ditës në klinikën onkologjisë, nëse i llogarisim pacientët që vijnë për kontrolla, pacientët që marrin kimioterapi, radioterapi, arrin një numër rreth 350 pacienta brenda ditës. Në klinikën onkologjisë momentalisht janë rreth po 20 onkolog. A jeni të prekur ju nga kjo ikja e stafit shëndetësor? Momentalisht jo. Momentalisht jo, sepse jeni pak. Jeni pak. Edhe ashtu jeni pak, edhe anestezionë ka pak, po ikin. Dhe mund sa i përket pjesës mjekve, kemi edhe 4 të tjerë të cilët janë në specializim dhe do të na bashkangjiten shumë shpejt. A keni bërë, nuk e di nëse është bërë një kalkulim, një llogari. Ta zëm, a duhet të ketë një qendër të tillë edhe në qendra të tjera? Ta zëm, në Prizren të jetë një qendër e tillë në mënyrë që banorëve të asaj. Pastaj të dolim aty. Sa i përket stafit, kemi mungesa të infermierve shumë. Ndjet mungesa shumë e infermierve. Ashtu le kemi përgatitur disa kronika për të. Për ndryshe pjesa mjekve jemi deri diku të konsoliduar. Sa i përket hapjes së një qendre onkologjike diku tjetër në Kosovë, është një temë që edhe është diskutuar, është biseduar këtë temë. Ka problematikat e veta, mirë po besoj se në të ardhmen do të bëhet diçka e tillë. Doktor, kanceri i gjirit mund të trajtohet në vend, mund të kurohet në vend, mund të shërohet në vend, pa patur nevojë të dilet jashtë për ta kuruar atë? Po, ne gjithmonë ju kemi bërë thirrje pacientëve, sepse ne shohim vazhdimisht që kemi një numër, sa do që ndoshta nuk është shumë i madh, por kemi një numër i pacientëve të cilët shkojnë në përshtete tjera, bëjnë shpenzime të mëdha për të njëjtat procedurat, të njëjtat terapi të cilat janë aty. Ne e respektojmë zgjedhjen e pacientit, është e drejtë e pacientit që të merr shërbim shëndetësor kudo që ai dëshiron. Mirë, po ne gjithmonë ju kemi thënë dhe prap i ftojmë pacientët që pra ata që janë të prekur të lajmëron e klinikën e onkologjisë, sepse aty ka mjaftushëm mundësi për të trajtuar kjo smundje. Në momentin që paracitet ndo një nevoj e cila nuk mund të realizohet në klinikën e onkologjisë, ne ju japëm rekomandim për trajtim jashtë dhenit. Sa është mënuar që është diçka, doktor, shumë rëndësishme, nuk e di nëse, po besoj që do duhet e ishte pjesë e klinikës, ta zëmë, nuk e di nëse ka psikolog mjaftueshëm në klinikë, sepse ana psikologjike, ana emocionale është jashtë dhenisht e rëndësishme për pacientin, edhe për familjarët, po për të që trajtohet në rrate. Po, sa është mendu në këtë aspekt? E kemi një psikologe, po ka 3 ose 4 vite, e cila është punësuar aty në klinikën onkologjisë, edhe kryen punën e saj shkëlqyeshëm. Pacientet të cilët ka nevoj, i udhëzojmë, shkojnë, bisedojnë dhe është deri diku është mbuluar kjo problematikë. Kam qenë njëherë në klinikën e onkologjisë për një transmitim të drejtë për drejtë, mos arshim kurte ju, dhe uroj të keni sa më pak punë, doktor, se unë kështu ju urej doktorë. Po shpesoj me shku veç për urim të pajisjeve të reja. Dhe ne urojmë që sa më pak të jetë pacienta. Absolutisht, po që të sa ma pak unë gjithmonë, doktor. Gjithë tetori është rozë, do duhet ta kishim nga një gjë rozë sot. Kemi ku, është veç java e parë. Gjithë muaj në shërbim të kësaj fushate të madhe që shërben për ndërgjegjësimin e gjithve kundër sëmundjes kancerit të gjirit. Falenderit që ishe në studio. Falenderit shumë. Jurojnë punë të mbarë. Falenderit për mundësinë. Shpresojmë që sa do pak kemi kontribuar në këtë muaj. Jo, dikon çdo gjë. Absolutisht. Kjo na tregon edhe të dhënat, apo jo fakti që lajmërohen në një fazë shumë atëhershme tregon që thjesht këto fushata, këto intervista, po e kanë rolin e vet dhe po e bëjnë detyrën. Tash me çka po shkojmë atje? Shkojmë pak momente publicitare, pastaj kthehemi. Po, e kemi një material që ka përgatitur kolegja jonë Ganimete Baliu. Ganimetja po bën punë të bukur në teren, duke përgatitur materialet të ndryshme, kronika, për zgjedhje temash interesante, të shohim se çfarë ka për sot.